debata e kryeministit sonte nxjerr një çështje shumë interesante dhe shqetësuese. Që kanë shpërlarja e paras edhe financimit e dyshimta, që kanë ndodhur drejt tani përmes dinarit nga qeveria e Serbisë. Këtë çështje e kanë diskutuar para disa nete dhe në rrjetet sociale disa opozitarë në Serbi dhe disa analistë. Dhe madje ata thonin që Vučić ka problem me BÇK-n. Pse ka problem me BÇK-n? Sepse Serbia, edhe me Atisarin, edhe me çfarëdo lloj forme që mund të vijë në të ardhmen për integrim të sërbëve, e ka obligimin e vetëm që paraja e financuar duhet të regjistrohet në institucion Kosovës, duhet të kanalizohet dhe duhet të dihet sakt ku po shkon financimi. Ju kujtohen ato dokumentare të bënë të dyshit ose disa mediumeve në Serbi, insideri. Insiderit, miliarda kanë hyrë në Kosovë. Dhe askush nuk e, madje as banorët e Serbisë nuk e din çka kanë financuar. Ku janë shkuar ato pare? Dhe këtu është shqetësimi i Serbisë. Shqetësimi është se Serbia nuk dëshiron me ditë sa ku po e çon financimin. Dhe kryeministi sot shumë mirë që e përmendi dhe është një argument shumë i fuqishëm. Ja, besoni se është bërë në mënyrën e duhur, se kjo ka qenë kritika, se s'ka pasur fushat, nxituat, po ke përdorët nga Serbia. Se o ardhë kjo deklarat, është sepse krit presioni u bartë prej BÇK-s të kryeministri. Ju keni pa, në serinë e parë të takimeve dhe presionit, ju drejtuan guvernatorit, shkuan të guvernatorit. Për mua ishte shumë absurde me i shku guvernatorit, me i bo presion politik për zbatim të rregulloreve që ja jap kushtetuta e që për guvernatorin... Dilni deputet të kushtetit dhe thonin e ndaluan dinarin. E bre deputet, po flasin për institucionin e pavarur. Deputet janë. Flasin për institucionin e pavarur. Oshtë e habitshme, se së një është një normale që pretendojnë me u bo na. Pra mendoni me shku në Gjermani, në Francë, në Zvicër, në Itali, një ambasador, guvernatorin, mi thonë, ej, mos e zbato, kjo tash duket... Do ta diskutojmë edhe këta, është njësoj, si ku që shkohë në Gjermani, në Francë, si ku të na thuen... Apo dojna na më bu njësaj? Apo si nojna më bu normal? E para, e dyta, Adriatik, e dyta, raporti progresit, nështë ta i lirë e dhe në dhe shumë a mirë, nuk ka bre raport progresit në Kosovë, që nuk na është të rejqë vërejtja për ndërhyrje të politikës në prejstacion pavarëra. E pëse ndërhyrë në këtë ras politikë? E tash, ta që shkujnë raportin e progresit, shkojnë, thonjë qeverisë, ndërhyrë të BÇK-ja, që mos ta zbatoj. A është absurde? O, shumë absurde kjo. Jo, mas. Jo, shumë absurde është. Mos e zbatoj. Jo. Shtyje, qytë në dialog. Spimer drejtë se ndërhyrë. As kusht nuk i ka kërkuar BÇK-së të zbatoj. Zëdhënësit i kanë kë duhet me u adresu, nëse ti këthu qëje në dialog i bjerë mos e zbato. Nuk i thotë zbato e qëje, jo. Dhjeta e qartë, na që kina punu në këtë përgjithë se e dim që të me dhona. Ja, dim pse kejtë është kjo situatë, se ti nuk i inicijati vetë. Edhe e fundit, saj përket informatës, informimit e njerëzve. Po është e vërtit, BÇK-ja e ka një vrejtjet madhe këtu. Pse ka një vrejtjet madhe? Sepse nuk ka informu me ko, edhe kure ka bu publik regulloren, nuk ka informu, nuk ka shpërdoj informacion tek njerëzit e thjesht. Shambullonu para dy nete u dashtun me hyjë në komunikatat dhe BÇK-s, me bo gjërmime atje dhe me kuptu, edhe këto tha kryeministi sonte, po nuk e përmeni, që në veri janë 3-4 deg të bankave tjera, janë edhe 15 institucione financiare që janë në veri. Do më thonë, nuk qenë ka qështja humanitare, si që po të thetë Vučići, dhe po kërkon ndedhjet jashtëzakonshme me këshillit sigurimit. Jo, dhe nuk është humanitare, se ti ki 4 banka në veri që po funksionojnë. Së për përmeni me emrat cilat janë banka, po e dim gjithë cilat janë bankat kryesor, janë veri. I ki 15 institucione financiare, mikrofinanciare, që bojnë pagesa gjithë ditë me emrat. Si vradje Evropës lirë sot, nuk është i sakt. O që kjo ja, informatë zyrtare. Nuk është e sakt. O them, në komunikatën e BÇK-s, në 4 komuna, janë vetëm në 2 komuna, ka prezenci janë 4, në veri. Ma dje, zoti Gashe, që edhe në Kufi ka banka. Në të njështë të rëtënishë, Raiffeisen është me vitet të tona që funksionanë. Gjo, edhe në Lebeja është në veri. Në Lebeja ka blejë banken komerciale. Gjoni? O më shelë në Lebeja. E që ka më shelë të banken komerciale, e ka likvidu, e ka blejë dhe e ka shumë likvidim. Që kjo është e vërteta. Në digjo ko problemi. Problemi është që bankat qëndrore, plotësisht me gjdo akt juridik Kosovës, pe i kushtetutë, e dhe të ligji bankës qëndrore, e regulon këtë lami.